Mirë, në këtë pjesë do ndalemi te një reportazh I cili është publikuar në median britanike Daily Express, që në fakt është komentuar jetesa e shqiptarëve, të cilët pasi kanë shkuar në mënyrë ilegale në Londër dhe kthehen në Shqipëri, ata bëjnë një jetë luksoze. Redaktori I kësaj gazete Daily Express, Zak Garner Parkis, tregon për shtypjet e tij pasi ka takuar shumë njerëz në veri të Shqipërisë, aty ku thuajse çdo familje, shkruan ai, ka një djalë në Angli. Ai rrëfen për jetën e luksit që bëjnë shqiptarët në Shqipëri pasi kthehen nga Anglia. Makinat e shtrenjta dhe është e zakonshme, thot ai, edhe çështja e shtëpisë së barit. Por mbi të gjitha, dëshira e adoleshentëve për të braktisur shkollën dhe për të shkuar në Angli ka bërë atij përshtypje. Teksa makina, thot ai, teksa Mercedesi errët me targa britanike kalon në rrugë, në timon shihet një djalë rreth të 20-ave, një nga fjalitë që sigurisht na ka bërë shumë përshtypje. Ende pa vënë, thot, pa përdorur briskun e parë në fytyrë, ai përkulet mbrapa dhe nxjerr një cigare nga dritarja. Këtë makinën e bleva duke punuar disa muaj në Londër, na thot ai, duke shtuar me një buzëqeshje, duke dhënë dhe një buzëqeshje, tregon ai, punovja në ndërtim, edhe ka vendosur në thonjza. Të gjithë e dinim se kjo nuk ishte e vërtetë, pavarësisht se sa nevojë ka Britania për krahun e punës në ndërtim, nuk ka mundësi se si një djalë I dobët I veshur me tuta të fitonte mjaftueshëm para për të blerë një makinë të kësaj natyre. Nuk po ndalemi më tej, sepse duan të dëgjojmë vetë rrëfimin edhe eksperiencën që ka pasur vetë në Shqipëri redaktori I gazetës Daily Express për të na treguar ndoshta edhe pse u nxit nga deklaratat e tyre për të bërë këtë shkrim dhe është ky opinioni I përgjithshëm I britanikëve që kanë për shqiptarët. Nuk po ndalemi më tej, themi mirëmëngjes. Good morning, Zak. Zak Garner Parkis. Our pleasure to have you. So I was reading your reportage that you have, your article that you wrote for Albanians who once lived in England and then when they came back they have this luxury lifestyle. You wrote in the article, and the title of your article is Money, Cars and Girls, why Albanians teenagers say that they will risk their lives to get to UK. We would like to know more about why you thought and you wanted to write this article. E shpjegoj pak a shumë se çfarë lexova për artikullin e tij dhe e pyes pse vendos që ta shkruash këtë artikull për shqiptarët. So I think it's been quite well known in the UK that there's a lot of Albanians coming over, and a lot of young men in particular. So we really wanted to go over to Albania and find out from people directly, from the young people, and just to understand a bit more what was driving people over. And it was interesting because very quickly when we were speaking to people we could see that there was a type of lifestyle that was being sold, particularly over social media, TikTok, Instagram, that type of thing. But there was also just a real presence, fancy cars, nice clothes, and it was everywhere from up in the north in Kukësi down to Tirana. Kryesisht thot në veri, në Kukës. Kukësi besoj. You said Kukësi, the city of Kukësi, right? Nga Kukësi deri në Tiranë, thot, por kryesisht në ato zona. You have been interviewing youngsters that live in Kukës and they told you that they have been living in London and they work on construction. Ti ke folur vetë me këta shqiptarë të cilët jetonin në Kukës dhe të kanë treguar që punonin në ndërtim in London, I mean. Në Londër e kanë fjalën. We found that most of the people were saying that they either worked in construction or they said that they were working in drug houses. Construction obviously was quite hard to earn some of the money that be driving around in the cars that these young people had, which were pretty expensive. Sigurisht mund ta dallosh, thot, sepse kishin makina kaq luksoze dhe nuk përpoqim të bëjmë llogari se ka mundësi që mund të blesh, si mund të blesh një makinë luksoze të kësaj natyre, sa pound të duhen që ti të bësh në vit në mënyrë që ti blesh këto. So, can we stop a bit here, Zak? You're an investigation editor, right? Was it on your mission to investigate in Albania, or was half investigation and half tourism? Just to translate a bit the question, if you can give us some time. Ju jeni gazetar investigativ, a ishte misioni juaj për të bërë këtë lloj investigimi në Shqipëri, apo ishte një lloj dëshire për të bërë pak turizëm edhe pak për të investiguar me këtë rast? 2 në 1. Yeah. Yes, please. Yeah, so part of it was
to investigate this issue, but we also wanted to see a lot of what the country had to offer. So we went over to Pusha, I think it is, over in the mountains, and we interviewed the Bernesha over there and saw obviously incredible scenery. We went down to the Riviera and saw some of the beaches and resorts. Obviously, it's a little bit cold at the moment, but it was still pretty amazing. And we actually found lots of tourists who would come to Albania because beautiful weather, and it's a lot more affordable when you compare it to London or Italy or Greece. So you visit Albania, and for sure as a journalist that's totally inside of us. We try to find a theme and write about it wherever we are. Why did you write about the drug house? Why does this theme, it triggered to you? Did you hear it in London? Did you hear it in Albania? Where did you find it, that hot topic? Pse keni shkruar për shtëpitë e barit? Pra nga u nxitët në një farë mënyrë, keni dëgjuar këtu kur erdhët apo e kishit dëgjuar si tematik që në Londër ku jetonit? Yeah. So I first came across this stuff myself on social media. There are certain areas of London as well that are, this is quite well known, although I would say that there's not really been too many media or journalists that have been able to get in there. So it was brilliant to go to Albania and get a deeper understanding of that. I guess it's kind of one of the things that ties or why there was a high interest in UK, because in 2022 there were so many Albanians came over në Britani, sepse në vitin 2022 ka pasur shumë shqiptarë që kanë ardhur me gomonë në mënyrë të paligjshme në Londër. Dhe sigurisht ata kanë edhe rrezikuar jetën e tyre për të ardhur atje. Dhe Can I ask you, what's your opinion about that? Is Albanians that they are triggered more to go to a drug house, or is British system that is allowing those drug houses blow in England? Si gazetar, çfarë mendon ti që ka ndodhur në këtë situatë? A janë shqiptarët e cilët dëshirojnë vinë punojnë në shtëpitë e barit, apo është dhe sistemi britanik që e lejon rritjen apo zhvillimin e këtyre shtëpive të barit? I think it's a really interesting question because është një pyetje shumë interesante, sepse një nga gjërat consumes lots and lots of drugs, biggest drug consumers anywhere in Europe. Sepse britanikët janë konsumatorët më të mëdhenj të drogës dhe sigurisht bën shumë para në këtë sektor. If you've got someone that's, watched their parents work their whole life, really, difficult, hard job and not made that much progress, and then you see someone sigurisht mund të kuptoj edhe situatën e shqiptarëve që janë jetuar në kushte të vështira jetese dhe janë të ngacmuar nga jeta e shpejtë, pra nga paraja e shpejtë që bëhet nga shtëpitë e drogës, kështu që ata e marrin rrezikun për të shkuar atje dhe për të fituar para në këtë sektor. In terms of like the drug farms, they're out of control in the UK. But part of it is because there's so many British people that want to buy drugs. I think that's one of the big things that maybe gets a little bit missed in the UK. Është pak problematike, thot, sepse është një përzierje të dyja situatave. So it's interesting. You say that for sure our low economy standards, it triggers more Albanians to come and win more money in less time when it compares to Albania. It's like a fast money compares to British citizens. And do you say that that kind of drug is the most consumed in Britain right now? Po thoje që standardi i ulët i jetesës në Shqipëri një farë mënyrë ngacmon shqiptarët për të ardhur për të bërë para të shpejtë në shtëpitë e barit, por nga ana tjetër ju po na thoni që edhe britanikët, a janë momentalisht ata cilët konsumojnë më shumë drogë në rajon, në Evropë, diçka tjetër? Po. So the first thing on your first point, I think that's really significant because I spoke to an economist out in Albania, and he was describing to me how expensive it was to buy a property there. Folur me një ekonomist, një ekspert ekonomie në shqiptar për të treguar pak për situatën ekonomike, duke treguar që shqiptarët punojnë, po sigurisht është ende e pamundur për të mbijetuar, për të përballuar shpenzimet. Kurse sa i përket çështjes së dytë të çështjes së përdorimit të drogës në Britani, actually a lot of the Albanian criminals that have come over have been very smart and have
just played the market better than other groups, but I can see that nuk janë vetëm shqiptarët, pra shqiptarët bashkë me grupet e tjera sigurisht janë përfshirë në këtë biznes. Be this way, and speaking to the Economist, he said a lot of the people that were going to leave have already left, so I think it might change a lot of this stuff. It might change a lot of stuff on what? I'm sorry, it was just to be more specific, because we couldn't understand the last part. Yeah, I was just talking about the number of Albanians that were leaving and discussing whether it peaked and that now the numbers are going to come down. Numrat tani po bien. They're going down because of what? Of the politics of your government? Pse po bien numrat e shqiptarëve të cilët po vinë në mënyrë paligjshme për shkak të politikave të qeverisë tuaj? Sorry, can you repeat it again? I was translating. Sorry. Yeah, I was just saying, because everyone that was planning to leave has now left, it means that there's less of the kind of demand from people to leave is reducing, as well as obviously Anglisë ka shkuar, kështu që një farë mënyre a lot of positive things, hopefully, that are improving life for të ketë një situatë pak më të mirë thot për shqiptarët. So a lot of teenagers they have money. What you said, they like the luxury life, and you see that they talk about drug houses a lot, especially in the north, you said, right? That has come from your investigation. Ke parë të rinj kryesisht të veriut, të cilët në fakt kanë një jetë luksoze dhe pse janë shumë të rinj në moshë. Ky ka qenë edhe pjesë e investigimit tënd apo jo? Na trego pak më shumë. Money, cars and girls. Yeah, that's what. Para, lek, makina, lek dhe vajza. Why those? Why those three? Look, I don't think that's different from what teenagers in the UK or lots of other places are interested in, especially with the social media where they get on it and they look and they think everyone's living this lifestyle, they've got these cars, they've got these big watches and nice tracksuits and they've got the women all around them. I don't think that's different to too many other places, but nuk është ndryshe thot as në vendet e tjera, por në veri there's lots of people that have gone to the UK already. Njerëz të cilët janë I think it's like në Britani. More than 50% of the Kuksi region has migrated in the last 30 years. So e pjesës veriore thot ai ka emigruar. It's just that there's a route to getting that quickly, which maybe you're not getting other places. And to be perfectly honest, you get teenagers in council estates in London that they're attracted by the same things and they end up doing similar things. Por në këto qendra të sociale gjën adoleshentë thot, të cilët janë larguar nga vendi i tyre për të përpikur për pasur këtë lloj jete. In a place of wealth, whereas these kids are coming back to a place where there's not enough money. Interesting. Is it hard to do? So you have done an investigation about the Albanian teenagers. They like the cars, luxury, and the girls, and for sure the money. That's the most important thing when it comes to low economy society like Albania. But have you been focusing to investigate even on drug houses in Britain? Because you have seen only one point of view, only what is happening in Albania, but not how it is working there. So where do you find the drug houses? How easy it is to find? For example, if I am an Albanian and I want to come to Britain and I want to work on a drug house, is it easy for me to find one? Okej, për ta përmbledhur, Flori thot, shiko vetëm njërën, duket se keni parë vetëm njërën anë perspektiv. Keni investiguar vetëm njërën anë që është ana në Shqipëri. Pra është ana e të rinjve shqiptarë të cilët pëlqejnë paran, drogën edhe makinat. Po ndërkohë nga ana tjetër, a është investiguar se sa shtëpi bari ka në Britani? A është e lehtë për mua nëse unë jam një person, po marr një rast të tillë. Nëse unë do isha një shqiptar që dua të shkoj në Britani dhe të punoj në një shtëpi bari, sa të thjeshtë kam unë që të gjej një të tillë? Yeah, so my understanding is, and having spoken to the young people, it is relatively easy. Clearly, in Britain, there is an issue in terms of clamping down on this. We have lots of places. It's far too easy to hide these kind of operations. Ka disa operacione, thotë. In terms of the way that it happens, it's very easy to find someone that will smuggle you over on a small boat. I've done that investigation myself. Për të gjetur këtë The problem is that the social media companies, they don't take enough action. And as far as I can see, the law enforcement in the UK
is way behind on it. Një faj është edhe çështja e ligjit në Britani që nuk është shumë pas. What I've heard is there will sometimes be people that come over and they want to work in construction or they don't want to do that type of work, but they don't have any option. Të cilët vinë për të punuar në ndërtim, speaking to someone, it gets offered, por nuk kanë një opsion tjetër, më pas e marrin këtë ofertë nga dikush tjetër dhe një farë mënyre të rrhiqen në këtë lloj pune. It seems to be far easier than duket shumë më e thjeshtë se sa ne kemi menduar. I was reading in your article, you wrote that young men are dropping out of university degrees to cross the channel and risk death in drug production, while average hard-working Albanians struggle to buy homes in a market distorted by money laundering dealers. Për ta përkthyer, just to translate it for Albanians what I read, ai ka shkruar në artikullin e tij që të rinjt lën universitetit, degët e tyre të universitetit, për të kaluar kanale dhe për të rrezikuar jetën e tyre, për të bërë pjesë e produksionit të drogës. Ndërkohë, thot, mesatarja e shqiptarëve punëtor ka hasin vështirësi për të blerë shtëpinë e tyre në një treg i cili është indikuar nga këta të cilët merren me drogë. Pra në një farë mënyrë edhe rritjen e çmimeve të shtëpive të cilat janë ndikuar nga këta të cilët merren me drogë. I would like to know something more. Where did you get this information about this situation in Albania also? So I interviewed a father. The article should be coming out shortly. His son was studying for economics. He was in the last year of his studies. Kam intervistuar një baba. Ai kishte një djalë që po studionte ekonomi dhe ka lënë vitin e fundit për të shkuar në Angli. His son was in France, that he was going to a drug Babai i tij house. nuk e And he was really dinte upset by it, but his që son do said shkonte to në him, Francë një if shtëpi I stay in droge. Albania, even if I qualify, all I will be is a waiter. Por thot, edhe nëse do ta mbaronte shkollën këtu, ai do punonte si kamarier. Por ka shumë raste, thot, kur njerëzit janë arrestuar, janë burgosur dhe kanë in medicine. I remember there was another case with a radiographer I've seen. So yeah, unfortunately that is very common. In terms of the money laundering point, yes, the second point. Kurse sa I përket parave të pista, kam diskutuar thot me ekonomist që kjo gjë, paratë e pista në një farë mënyrë të cilat vinë nga këta të cilët merren me drogë jashtë vendit e prishin tregun, tregon ai. You have been talking with an Albanian economist about the situation of the Albanian market? Albanian economist, right. Okay, ka folur një ekonomist shqiptar për çështjen e rritjes së çmimeve të shtëpive sa I përket parave të pista të cilat hyjnë në vendin tonë. Yeah, I want to talk about now this topic, another one. You said, you wrote, in Albania, it is shocking that a communist bloc nation had become, when the drug was a taboo, now you can easily work in this field. But our large drug dealer all over the world in British market is that Albanian gangs, they have taken already the cocaine trade, right? Pra shqiptarët kanë të gjithë tregun e kokainës atje. Where does this point of view comes from? It is written in British media? Nga keni marrë këto dhëna, nga bazoheni për këtë lloj deklarate? With the cocaine trade, I mean, that's pretty well established international media. E kam lexuar në media ndërkombëtare, thuhet në media ndërkombëtare. Incredibly successful, and we have our police that are constantly talking about how Albanian gangs have managed to take over that trade. Dhe aty ka lajme të shumta që gangsterët kriminalë shqiptare drejtojnë këtë treg. The street gangs in London suddenly had an Albanian connection who was getting Dhe 5 vite më përpara, të gjitha bandat e drogë, bandat kriminale të drogës kishin të paktën një kontakt me një shqiptar. Added as a way to diversify the business. I mean, if you take the illegality out of it, it's actually quite an impressive business strategy that they've been pursuing with all of that. Do you think that the Albanians have gone deep enough to have connection, Albanian gangs and as the dealers of the cocaine trade, have gone deep enough to have connection even with UK governments?
A mendon që grupet kriminale shqiptare kanë hyrë kaq thellë në këtë treg të kokainës së drogës, saqë kanë dhe lidhje me qeveritarët britanik? I mean, I can't comment specifically Nuk mund të komentoj mbi këtë pjesë, por nuk mendoj se mund të jetë. Ne dim që ka korrupsion. Britain likes to think of itself as being a place where things are done very legitimately and cleanly, but there are lots of dirty deals that go on, and there is corruption, you know, at those weak points, particularly at the lower levels. Në pikat të caktuara. Get found out all of the time. I mean, I think probably different to Albania, but yeah, in terms of like how successful this is and how widespread it is, it definitely goes far, it definitely goes deep. So, yeah, I'm talking now about another topic. Ai thotë që po kanë shkuar thellë, po nuk jep një koment se ka një lidhje mes këto dy arsyeve, argumenteve. So I'm talking now about another point. That's why I wanted to ask you about this. If the Albanian gangs and that lead this trade, they have corrupted institutions there. Because there was a speech where Albanians had been referred in the UK government as drug dealers. And to be honest, there was like even a riot in London about that. And nobody even talked about that riot. They didn't talk or ask or question the Albanian professionals that have been working in London, that pay taxes, that are not drug dealers. And when it comes to Albanian, even PR right now, we are very much focused on international media. We are very popular right now when it comes to tourism, but at the same time, UK talks about Albanians who are into the drug dealing things. Do you think that this even work on a bad PR about us, this investigation that we lead the drug sector, that we do lead the drug houses in London? Just let me translate a bit. Yeah. Tani pyetja ishte lidhur me faktin që është një PR negative dhe ky lloj investigimi që shqiptarët të drejtojnë tregun e kokainës, të drogës në Londër, duke qenë se ne kemi folur shumë edhe për pjesën e turizmit që është ana e tjetër. Si mendon? Kjo është pyetja shkurtimisht. Ndalemi vetëm pak sepse kjo është shumë e rëndësishme. Në Londër ne kemi patur një protestë e cila ka qenë pikërisht për referimin ndaj sekretares së shtetit atje, një figurë shumë të rëndësishme, e cila tashmë është shkarkuar nga qeveria britanike, ku tha se shqiptarët në fakt janë ata të cilët drejtojnë botën e drogës, janë kriminal. Dhe kjo patjetër që nxiti një reagim të madh. Ja. Ishte protesta e profesionistëve që punojnë atje që ishte kundër kësaj deklarate. Yes, please. So, look, I completely feel your frustrations because having just spent, a week in Albania, I've spent a lot of time. The local journalists I work with, Araldo, absolutely incredible. One of the most talented journalists I've worked with. All of the professional people that I encountered, amazing. Even some of the young people being tempted to go over to Britain, I was really, really impressed with. The difficult thing is it's like, it is a big story if you have thousands of people arriving on these small boats, which are already quite controversial in the UK, and then lots of them want to go and do this job. Ka mira njerëz të cilët vinë me gomone nga Shqipëria në Londër. Hard work, honest jobs. Por nga ana tjetër ka shumë shqiptarë të cilët janë profesionistë të zotët. Them and everyone else is completely unfair. The challenge is that obviously it's like there are these criminals. Sfida është që janë këta kriminalë dhe sigurisht bëjnë një zhurmë të madhe në disa drejtime. Would like to thank you for this interview. One last question before we finish this interview. We have a lot of them, but yeah. How it was your experience in Lepush? And in Kukës also. Yeah. Anything interesting to share with us? As a tourist, not as a journalist, as a tourist. It was beautiful. Si ishte Lepusha Kuksi nga ana e turistit, në perspektivën e turistit? E mrekullueshme, thot ai. Nobody says, I've been telling everyone that comes back, I say, go on holiday to Albania. Por ju kam thënë të gjithëve që të kthehen në Shqipëri, që vinë ta shohin, është një vend i mrekullueshëm, njerëzit, është një vend i butë, vend i këndshëm po ashtu. Well, we are happy that you enjoyed. Did you meet anyone specific, any interesting story that happened during your weeks in Albania? Would like to ask you for the hospitality. In Lepush or wherever it is. Yeah.
I can tell you it's one actually. So we went to go to interview Burnesha, the last Burnesha up in Ne kemi intervistuar our cameraman who was driving a drone. His drone lost connection, so he lost the drone up in kanë qenë duke xhiruar me dron dhe humbi sinjalin dronin në mal. And we get a call from the Burnesha. She said, I found the drone. Oh, dhe kemi marrë një telefonazh nga Burnesha e cila e ka gjetur dronin. Në Lepush, in Lepush, you found this connection with this. Interesting. Yeah. No, it was an incredible trip. Did you give her a shot of raki? Because that's how tradition it is. Or what did she ask for? She invited us in after the interview and gave us reki and Ajo na ftoi edhe na dha ajo një kafe edhe një raki dhe pse ishte shumë herë të mëngjes. This is a tradition in Albania. This comes only once in life, to find your drone by a Burnesha, to be honest. This is part of the hospitality, but it's a nice story to be told also back in London. Thank you very much for this interview. You very much, and hopefully I will have a better reportage for the tourism of Albania next time. Very much invited to do any other investigation when it comes to this field or another one in Albania, but for sure even to talk with us in our morning show. Thank you very much for being with us. Falenderojmë edhe sigurisht ketë më shumë investigime, po pse jo dhe reportazhe për të pasqyruar edhe turizmin shqiptar.